Varet i kanë, por ato u lanë të zbrasta. Kjo pasi doli që në arkivolet e Arif Shehut, Avdi Batushës e Enver Avdylit nuk po pushonin eshtrat të këtyre të fundit, këto në Krusht të vogël të Rahovecit. Për këtë arsye të martën u zhvarosën 3 trupat e këtyre martirëve të vrarë gjatë luftës së fundit në Kosovë. E kjo gjë ka prekur fort familjarët e tyre, të cilët deri tash besonin se i gjetën eshrat e më të dashurve të tyre. Për ta kjo është papranueshme, pasi që po u hap plagët e dhimbjes prap. Kjo është dhimbje e papërshkrueshme. Na kanë vrarë serb vitin 99, ta po na vrojnë çdo ditë. I kemi varros shiqyr, e kemi pas një shenjë ku me prunë lule, edhe këta më ardhën me na zhvarros me bagerë, me polici, a me thonë nuk janë këtu. Varret ku ishin varrosur këta trupa u mbuluan sërish, e kjo ka prekur edhe më shumë Ermal Shehun. Thash, pse po bën varr? S'është tash. A e ka tash me bagerë? S'është kërkush tash tu. Pse po bën tash si varr? Thash më zgjat çita emrin Arifi, thash Arifi s'kon. Thash s'ka qenë asnjë Arifi. Na thash që kemi ditë 2007 e kemi varros. Pas kësaj ngjarje, Ermali që ende ka baban e zhdukur, thot se i ka humbur besimit tek organet përgjegjëse. Mjekësisë ligjore e Oleksit prej këtij shaka ndodh 2015 tek ne nuk i besojmë asnjë çast. Mirë po, është që s'kemi çka me bën, as kemi fuqi me ndryshu këto ose me gjet. Na e kemi lyp edhe lypim çdo ditë. E zhvarrimi i eshtrave që po del se ishin varrosur gabimisht, ka prekur fort edhe Hyri Shah Shehun, që në luftë u vran 9 anëtar të familjes, përfshir burrin dhe 2 djem, të cilët veç i ka varrosur këtu. Gabimet ata i din vetë, po inshallah Zoti i pravon me neve që shpalujnë, edhe ata kush pa bojnë qështu. Se në është marra për mua, veç të lugin a qitën e. Kjo në fakt është hera 2 që në këtë vend zhvarrosën persona të varrosur gabimisht. Në gusht të 2015-ës këtu ishin zhvarrosur edhe 3 anëtar të familjes Hajdari. E këto nuk do të jenë të fundit. Ka me pas lesh varrime, dikun 15 kanë thënë, po ka prej atyre familjarë që s'po pranojnë me zhvarros. Tani Ermali thot se dikush duhet të jap përgjegjësi për këto varrosje të pasakta. Derisa në këtë fshat të Rahovecit vazhdojnë të rezultojnë të zhdukur edhe 65 persona. E zëdhënsja Oleksit Besa Domi i ka thënë klanit se analizat e kryera nga Komision në Krusht të vogël, që nga viti 2009 kanë nxjerrë 25 identifikime të reja. Për këtë arsye edhe janë bërë zhvarrimet në fjalë.